Presidenti Shqipërisë Ilir Meta publikoi sot një platformë me 14 pika që sipas tij u shpërnda në fillim të prillit institucioneve qendrore dhe faktorëve politik ku kërkonte përfundimin e reformës zgjedhore dhe asaj gjyqësore. Në ato pika bie në sy propozimi për ngritjen e një këshilli politik ku të bëhen me konsensus unanim ndryshime ligjore dhe kushtetuese në lidhje me reformën në drejtësi, si dhe ky këshill të zgjidhet me mirëkuptim kryenegociatorin për anëtarësimin e Bashkimit Evropian. Ky këshill që propozohet është i ngjashëm me këshillin politik të reformës zgjedhore dhe funksionon mbi parlamentin. Kam bërë çdo përpjekje, jo vetëm për të menaxhuar sa më mirë si shtet, si vend, pavarësisht nga ato problemet që kemi, situatën e pandemisë, por edhe për të krijuar një klim sa më pozitive në mënyrë që të mos haronim provimin e qershorit, se çdo qershor dhe çdo tetor kemi provimet e Bashkimit Evropian. Krahas largimit të kryetarit aktual të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, presidenti Meta propozoi që parlamenti të tërhiqet nga paketa antishpifje dhe ndryshimi mënyrës betimit për gjykatën kushtetuese. Zoti Meta tha se për këtë platformë nuk ka patur asnjë reagim nga subjektet politike, por kryeministri Rama mohoi që të kishte marrë ndonjëherë këtë platformë, ndërsa shprehu gatishmërinë të takojë me opozitën dhe me partnerët e reformës në drejtësi. Jemi në prag të miratimit të planit veprimit për negociatat në Këshillin Kombëtar të Integrimit dhe s'ka rast më të mirë që presidenti, opozita, institucionet e drejtësisë, partnerët ndërkombëtar për drejtësinë dhe integrimin të mblidhen urgjent në një tryezë me karta të hapura, tha zoti Rama. Ndërsa kryetari i opozitës Lulzim Basha tha se Partia Demokratike dhe opozita po kryejnë me përpikmëri detyrat e tyre në raport me 15 kushtet e Bashkimit Evropian për anëtarësimin e Shqipërisë dhe se nuk do të lejojnë bllokimin e reformës zgjedhore dhe asaj në drejtësi. Të gjithë e kanë parë, shqiptarët dhe të huaj, këtë plan i cili ka për qëllim të pengoj reformën zgjedhore, të pengoj integrimin e Europian të vendit dhe të lejoj Edi Ramën të përdor të njëjtat mekanizma që ka përdorë dhe më parë për të manipuluar vullnetin e shqiptarëve dhe për të mbajtur Shqipërinë peng të krizave ciklike. Ne jemi të vendosur mos të lejojmë të. Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar është e vendosur që t'ju japë shqiptarve një orë më parë garancitë për t'uar kutive të votimit dhe për t'u bashkuar në një vot plebishitare për t'larguar këtë të keqe. Po sot ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, tha se reforma zgjedhore dhe ajo gjyqësore janë të nevojshme për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian dhe se këto të dyja nuk janë për të bërë pazare. Ambasadori Akimi bëri këto komente për mediat para se të vizitonte një nga institucionet e reja të sistemit të drejtësisë. Ajo theksoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dëshirojnë që Shqipëria të jetë një aliat i fortë i saj dhe pjesë e familjes evropiane, por këto nuk mund të arrijen pa kryer reformën zgjedhore dhe ato gjyqësore. And it is time to deliver justice reform. Dhe është koha që të realizohet reforma në drejtësi. It's time to deliver election reform. Është koha që të realizohet reforma zgjedhore. Just as leaders have promised to the Albanian people. Sikurse drejtuesit i kanë premtuar popullit. Deklaratat e ngjashme u bën edhe dje në mbrëmje nga diplomatët kryesorë amerikan dhe evropian, ku hodhën dyshime se reforma në drejtësi po pengohet nga marrëveshjet të fsheta. Për Zërin e Amerikës, Ilir Janagolli, Tiranë.